Jemi rikthyer në studio, ashtu si që dhe lajmëruam, tani kemi mysafire të ftuar në studio, Angela Vasin, gocën e Gjoshu Vasis, mirëmëngjes e dashur, Nadia mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes, mirë se erdhe, shumë kënaqësi. Nadia mirë. Mund ta them edhe unë Nadia mirë, por nuk na del mirë në toskëve, domethënë kupton apo jo, është. Unë tham Nadia mirë. Po mirë, mirë. Ty përshëndaj Shkodrën shumë. Qytetin tëm, edhe ju. Po mirë, sa, si ka mundësi që i ngjakaj shumë baba? Shumë identike, original baba. Ma dje edhe këtë busqeshjen edhe... Original baba. Është një gjatë te për internet, nuk di, është shumë e qudichme, se si mund t'i ngjajnë fëmija ose vajzën në rastin tëmë. Vajzën ngjajnë babës, po ti si e si fotokopje. Një gjatë e fëmi original. Po nuk e di çfarë merite ka pas mama, por vetë ka marrë në mund bark, domethënë në këtë mes, po. Jo, vum re edhe një gjë mes të ftuarve që sapo u larguan, direkt e dalluan dhe përshëndetën dhe kanë. Po, zotnia u çudit në një mënyrë shjerza e Gjoshu Vasis, po. Berisha ashtu. O vetë u çudit e zotnia, nuk kam pasur në një somiliancë në një ngjashmëri kaq të madhe me babën. Po, po. Qëllon, unë somile. Po, këtë ngjashmëri keni e gjej vetë edhe në karakterin me original baba. Kam edhe mamën, pa një krejt tjetër gjatë, nga familja Kaceli, Tiranë. A, ju e nga Kaceli, Tiranë? Po, unë jam mes Kacelq. Mama Kaceli. Do më thënë të përvlumë nga gjitha antë e fisit. Përvlumë nga gjitha. Mrekullinë. Fix. E qenë shumë interesantë. Shumë interesantë. Edhe unë jam edhe, dojzë, dëmë thënë, unë jam nga baba. Ma thuj pak, në cilën rrugë është vënë në emri Gjoshu Vasia në Shkodër? Atëherë, te katedralja, Shtefni, ne kemi jetu në brinë të katedrales. A, dhe më thënë afer me zorba të bitë. Fix. Aty a quaj gjithë jetën rruga Vasijeve. Ashtu, s'ka qenë familje? Gjithë jetën. Në hartë, një zotni Angel Qeka. Angel, jeshtë zakon. Grand Signore. Po, pra. Ata man Grand Signore, zotni. Më thotë, hajde se kam hartë në gjyze vitve. Edhe po shikjojmë, thotë, doli rruga Vasijeve. Nuk është vu rruga ta manë aty ku kemi jetu, është vu pak mamej, në një rrug tjetër që nuk është ashtuit rruga Vasije, po gjithmonë Sareq, të katedralja. Në Sareq të katedralja. Atë e pata pak keqardje, me që spash emnin në rrug të onë, po nuk ishte. Me thane, në nga Angela, Gjoshe i përket gjdo plamet, me thënë, drejten, dhe me thënë, emri rrugës nuk ka shumë rëndësime lokacion. Jo, me që i thane rruga Vasijeve, thane me që i thane rruga Vasijeve. Së përvejmë rrugën Vasijeve, përvejmë rruga Gjoshu Vasija. Gjithë jajë, të vazhdo të gjelet lagja Vasija dhe rruga Vasijeve. Gjithë jetë në shqyt rruga Vasijeve. E, nuk në rrugë, nuk në rrugë Saraqve në Tiranë, që i vazhdo në thënë gjithë rruga Saraqve. Marë së punë të në jërë bashkinë e Shkodrës, këshirin bashkjak. Po pa tjetër, mësë. Ashtë të, që me mune, në ushte ishte momenti me nëru Gjoshën. Fakt, momenti me nëru Gjoshën ka qenë gjithë jetë. Në, po thamë të ashti, nuk po du me... Falë nërë jërë zakonishë, këto, edhe njështë jërë zakonishë që në dojnë, e në një gjaj e papame që në dojnë njërzit dhe sa në nërojnë dhe sa në shprej një dashni të papame për ne. Dhe me thanë, është gjaj madhe, unë kësa i nga gjithmonë që me lanë emën të mirë. Lumë kushtë lanë emën të mirë. Si duket, baba Gjoshu, ka lanë emën të mirë. Jo, baba Gjoshu nuk e di, për ka qenë personalitet i është zakonshëm, i jetës urbana, mbi gjitha, por dhe i humorit. I humorit. Do shta i vetmi që ishte një personalitet i kabares. Fix. Në Shqipni kemi pas Gjoshu Vasin, në Kosovë kemi pas Muharrem Qenën. Fix. Por ka qenë një njeri që ka arrit me thuj barjerat e asaj kohë që ka qenë shumë e vështirë. Ishte kaqë Europian. Nuk e di si a ka dalë. Nuk e di asun si a ka dalë. Sëpse jetën se ka pas leta. Absolutisht. Në gjo, baba i takon kampit të Belenci për qëllimit, e? Po, po si ka mështë me Berinën, me momenteme, është një sëri shumë interesante. Në kam të Pelenës, ka qenë? Ja, me mamën janë njofë në skrapar, se familja Kaceli, që përshkatu gjyshje Jonusit, Jonus Kaceli me 22 intelektualt. Interesante kjo. Po, shumë. Sepse, Gjoshu Vasia ka bërë martes mikse, pra një katolik është martu me një musliman? Po, e njofë Berinën në skrapar. Kush jeni, ju i tha, në ana, pas më dje që i internu, vëra përshkatu babën, misë dë intelektual gjoja bomba sovjetike, farsa sistemit, edhe internu në dalestele, alestale, midis
E keni midis Tiranës vllaznit Kaceli, pallati mall që aty jetoti. Po diet familja Kaceli. Pa familja Kaceli, shkuan në skapar. Baba u internu se u arratis Lec Vasia. I vllai. I vllai. Që sot gjendet në London, Ontario. Edhe internu Gjoshën, internu Berinën. Aty ishte ajo. Që thotë baba Gjosho, se unë se kam e harru kur, se unë kam brejvi dikur flasë për prindë të mije, një kopje jashtë zakonisht interesante dhe... Se ka pasku mirë të dy, e? O, s'kam pa, nuk, se nuk arrime, e di që i fëru, Gjoshja a dashnin e madhe me Berin, një gjanë, një kopje, nuk kam e, nuk mund të përshkruj. Nuk mund të përshkruj dashnin e madhe të të dyve. Thotë baba në tonë atë internim, edhe e thote me atë, e me tonë atal, gjoja ma bukur ishte që njofte Berinën. A të më thëtë aty ka gjithi gjotë bukur? Gjotë bukur, shepe sa. Po, internimi kështë fillu që të kampi të Pelenës? Po, baba u internu, baba, i kujtë zvasia në 28-ën, po, edhe që une 5 vjetë. Më nëjna? Nga të Pelenën skraparë? Po, po, shkote baba gjosh, ose i qoshin, për me ba pun të rëndon ta. Po, pra, po. Me marë të ranë, me ba, me hapë. Po, me marë. Drama. Ishte dhe gjitha i burë. Kishte forës, kishte fushinë. I baba ishte, baba ishte 20 vjeqë. Po, ishte gogjaj gjallë. Gogjaj, baba. Borë t'jem, banë mëndë, gjoshë vasi s'ke shansë. Po, ke panë e tullë. Jo, kam parë skeqët, kam parë edhe atë rolet me Zef Dedë. Ashtë hapë viti, ashtë hapë koncert, ashtë hapë viti të ri për fmit, a hapë me Gjoshën e me Zefin. Po. Gjagji Gjoshën, Gjagji Gjoshën. Po. Ato të pak në ato video, si do mos edhe skeqët. A ju organizon të këto koncertet, sepse ndoshtë aty censura nuk e kapte, si do mos të këfmit. Censura në kishte Shkodra. Aty e hoqen, babi. Po, sa problem ka qenë për një artist, kjo gjë? Unë ju tham, ajo simpatia e madhe e njerëzve, edhe e personave që në atë kohë ishin në sisteme, kishin simpatit madhe për Gjoshë Vasin. Por, ka pas gjithmonë përkaje. Unë do tham vetëm një rast, edhe një falenderim, se kur flas me Berinën, me nanën, që sot ka moshë e shkareta, e shkareta, gratë se di ju është shumë mirë, më thotë, në gjo, ti që shkon të flete ban, a falenderon njerëz, thotë, që në ka nëmu në atë sistem. Kështë sa bukur. A di se ke drejti, thamë. Kushtë ka nëmu në atë sistem? Bilal Parruca. Bilal Parruca. Që ka qenë Bilal Parruca? O, kryetari komitetit. Ashtu, e? Uj, grand signore. Signore, zotnim. Unë do të thamë edhe do të... Si, Bilal Parruca, shumë tjerë, po të një moshtë persekutumin, të internumin. Për një të një moshtë, e ditë edhe më televizor. Po, dhe në televizor, po ja, e hoqin nga teatri. E hoqin nga teatri. E pa Bilal Parruca në Tiranë, dikun, dhe tha, kush, që do në t'i këtu mërë? I bani me Gjish Gjoshës, se kam pas fatin me naj me babin, me diskutuvet e gjithë qa. Po, po, të regjendë. E thotë më tha, që do në t'i këtu, në teatri mi gjenit. Ty teatri mi gjenit këto, denim, e kishin denum. Si ishte lufta klasave, ishte. Një telefonata baba bani. Uri këthy në teatri mi gjenit, mama fillë i punë shumë mirë në artistike, nërmarë në artistike në Shkodër. Si i kif mitha, i kam vegjel. Qa ke nevojtjetë, du me bani shpitha, se... Shpiti, po, telefon banken. Gjoshë Vasia do të vinë me marë një kredi këto, drejtorit bankës. Një lim të papame. Këto i kam nga Berina, të lutëm, falenëro njerëzit, mirë njoja. Mirë njoja është dhëmë ti. Mirë njoja është qivilta. Po, po. Mirë njoja është një nër vetit matë mrekullushmet njerëjot. Së mund është i sot në 2022, mos me a ditë në 18-ën, kur ti jenë gradën në njëtë, ti ke nevoj për i patëricë. Po se mund kujtohet baba im, kër e shifte Gjoshë Vasin në televizor, shpresonte, sepse ka qenë kohë, thështë duhet jetë zbuti qik, sepse e kishë si barometer, e kishë si barometer. Dhe më thonë ishte këto mima që i vishin nga njerëzit, po dhe nga... Përsta i e kishte dilte e shdukshin. E shdukshin. Ma me në u koptu, iku, edhe i thote ishte i lekmotivi Gjoshë Vasin, që mund zjarin për i deret, po një i këtyne për i pijeres. Po. Sa punon të shumë. Uaj, e papam. Shkrun të jetë. Uaj, papam. I papam. Parodit e tia, kopletet e tia. Kërë i gjetë e gjitha të lojë humorin? E ishte limon. E para punës dhe gjitha, si nuk binde në dëshpërim, se njeri unë nuk përdojë të ajshpet. Gjithë, gjdo mjes, alegria. Gjdo mjes. A, gjdo mjes. Alegria. Që t'y përës, se sa peripeci dhe ato, se shfarisoni jeta, shfaqeshin në familjen tuaj. Se kam një, nuk A nuk do të këtë mërzitë? Absolutamente. A i kishtë një vitalit. I linën, zotë një kënë. I linën. Si ka mundësi për shumë të jetë e lejun të bëndë e kabare me kitarë? Dëmë dhe në a i ka pas... A i nuk ishte parodist. Pavarësisht se e shisnin si parodist. A i sajonte
thurte vargje, gjitha ishin me kunja, gjitha ishin me nën kondë. I thoma, si e ka pasa, i thamë, një, i komiteti që nërë, ha, ti margjosh, s'ke nga qatë bëjmë, je thikë me dy teha. Po, sepse... Pese e kishtë, i thomajnë, nuk më bjerë. Tani këtë thomajnë se kujtojës? Asun se kujtojë. Kanë kalu 14 vjetë. Dhe këndonte me kitarë, improvizonte me kitarë, me pak akorde. S'po duhet me kujtu. E ka pas, krijonte gjithë këtë lloj ambientit. Exacto, imam. Dhe nuk ishte nga këta që të bënte me qesh, me përplas durët në gjunjë. Po ama të bote me menu, dhe më. Reflekton. Fix, me reflektu, kishte bis për natë. Sukthetër, ishte një gjë, ishte një hejthe. Kam promovu librat e ti, kam fillu me promovu librat. Që fatkecisht, sot nuk e kam tavolin. E, tu ke bo gabim? Jerëzakonisht, po shëqyr, gratë se dijo, që e din gjithë që unë i dhëroj librat. Po, po. I dhëroj. I kam dhëru gjithë e meteorin e humorit shqiptar, edhe epopeja Llomit Kombëtar. Ashtë një kryvepër. Ashtë një kryvepër. Në faktë në dojë të pyesja, si shëndronë historie e shqitjes së gjithë shkaje për dy bileta avionë? Exacto. Atëherë, në momentin që unë i ka në 19-ën, në Trieste, baba thote gjithmonë, unë du me gjithë, thote, një birëmër me hi e me ikë. Se doli edhe në gazetë në 125 vetë që du të zhdukshin, që kishin folë shumë. Kishte folë aqë shumë. A i dhe të matë punë merë. A me të matë punë merë, sa që bani që i ti nënë kanë shpinë. Shpinë e vetë. Kush vjen me mble, shpia që sot kur kalojnë ma halë. Mërzitesh. Ashtë edhe, nuk po flasë tjetër. Shpi dy katëshe, matë bache, matë lulishte që i kishin babu rëgëru. Ke malë për atë shpia? Na, nuk kam fjallë. Unë emocionohem, do të më falë një shumë, se më thanë, shof që emocionohem, sa flasë për shpinë teme, për mumin e dy prindet mi. Dëmën, mumin e dy prindet. U shqit shpia për dy biljeta avionit. Veç me ikë. Edhe më qëj fjallën dhe gjatha, unë du me ikë. Shumë mirë. Aje dakort, më thamu. Dakort, ki thanë gjithë mund du me gjeti birutës, me ikë. Po shes shpinë. Bab, ashtë mundë jetë, ashtë mundë imam, inansë. E keni zgjidhë, do thënë se nuk mu ishe mi thënë, i rjorri, sa gjyna, ja, si ta me nështë ti, ishte mandri. Ti, ndërko ishe ndurës, përvele se ishe ndurës. Jo, në Trieste. Në Trieste, kështë e ikti. Kështë e ikon. A, kështë e ikti. Kur i tërhoj që në mëjna, erdhe në Ladispoli, në Fiumicino. Po. Kërku në azil politik fill. Me telefonën, thot Angela, thot jena në Ladispoli, në Fiumicino. Po në qënë, thot Ladispoli, si të refugjatë, që kanë kërku. Kini kërku azil? Po fa, shumë mja. Të shumë po interesohë me priftin, se unë ishte të priftin me Terencen, sa po e limë në Terenca. I thash, jam Terencen, po flasë me priftin që mi ju të rekto. Ashtu meti, fola me priftin, thash, pash besën, thash, kam dy prind të mi, kështu. O regullua dhe gjosha me bërimin të rjeste, u sistemune, u afrune afermejet, e gjithmona i simbiozja e lidhja me ato, i për që gjithdo moment me prind të mi. Po, Angela, ti ke jetu me... Unë jo, me familjen teme, me frejtë. Nese, për në një qytet. Në një qytet, shumë afer. Në një qytet. Në një qytet, shumë afer. Duke si kur e kështë të pa mundur atë largimin. Ja, se, gjoshja mas me jetë fort. Ashtu, a? Sa fëmi keni qenë? Unë kam edhe Lucianun, që sot jetër Michigan, Detroit. A. Ashtë ingjenje elektronik. Po këtë se përmen njeri Luciani. Luciani, jo, si Luciani është... A përmen njën gjithë komë. E, po mirë, se më të ngele të hatëri mamën, se më të sisë nga përmen Luciani. A përmen njën mamën, përmen njën Lucianun, aja është kompletitër që nuk është tonë. A i me folë këtu puqet. A, nuk është si puna e dhe. Ja, është kacelë shë. A i një mamës, po pra. Luciano dhe kacelë. Flasë për fmi të Lucianus, dy fmi, njëni është në Windsor, Fausta, e mrekullushme, e tjetëri është në Calgary, Gjoni, djali, ka dy fmi fantastik, të mrekullushem, Luciani është fantastik punëtor, i mrekullushem, zanatën e ti, një gjaj papame. Atere, i bi, dhe më thënë që baba ka bo mirë kje paska shqitë shpinë. Eko. Edhe, më parërësi se ty të vjenjë qik tani, kur shkonë ati, sështë e jote. Shelë të ati, zgjadhe ati. Po pra. Kam malë të papam, se shmu të hape dere o borrit, e me pa unë atë lulishtën të eme. Po mi, tani si a bëndi kur i kënë shkodë? Në hotel. Po nuk shkonë se për nostalgji, për shumë të ekë familje që e ka, ose atë e vëndi që... O, shkaj gjithkonon, ja, shkaj. Po shkë ka bleshmi në tane? 3-4 vetë, e kanë në ru, e kanë shite, Por, dhe më thëmë, ti në shkodë që i kësi puna ime, flenë hotel. Fiks.
Po, duhet me i shku Bars Pajis, ta kërku shpita. E, të për Angela. Po, një pyetje, nëse do të jepin ndonjë, nëse do të jepin ndonjëherë mundësi Anita, a do mendoj për ta marrë shpinë e prindërve të tu, shpinë tënde ku ti je lindur? Kaç kushton shumë? Kaç e kanë vënë? Kaç e kanë vënë? Kaç e kanë vënë shitje shumë? Po, ka lëshuar shpinën. Po diku e kanë shpinën ata. Po pra, në lagjin që më tha, është një nga zonat më të kërkuara. Më të kërkuara shtëpia jame. Prandaj ishte paranteza që nëse do të ishte mundësia një ditë. Guard, nuk janë pyetje senca që s'kan nevojë për me gjithë ato. Jo, s'ndoshta do të pjesën që ti të rikthesh në Shkodër për momentin. Mirë, dëshira e babës ka qenë ti. A dëshira e babës? Unë nuk mund t'i dal kontra absolutamente. Po, pra, absolutisht. Jo, po jo. Normalisht ato janë kujtimet me gjatë të mua. Ato kanë zakonisht mirë tam që kanë ardhur, janë vicino, janë në pjanku mu, i kam një mu, baba është më i mirë, morën azil politik, morën që edhe nancë italiane, shteti italian i mirë. Po si jetonte në Itali? Me se kemi komunitetin shkodran. I na shumë Shkodra në Trieste. Aty në Trieste? Po shnihet aty. Aty vesh në dhja mirë në Ashtu, e? Pa, unë veç e këtor legën njoftë. No, e këtori ashtë për në... A ishtë në opera? Pa, opera, bale, është... Me Mama ti ishtë dirigent e opera? Gran persone, guarda. Po, pra. E ne jemi Shkodran gjithë. A se në ndaj aty po? Ka shumë Shkodran në Trieste. Shkodran, po, baba ki, mici, e fliqime, delqime. Edhe më tha, nuk ka se unë mëjtë e peshku pa ujë. Si më thonë, me shku një shtetë që i thotë, oza, jenë shko, jenë të rjesë, jenë... Ka shumë e këshin sjellë majtë hundës, se thoshtë e 6 shpinë për 2 bileta, vesh me hikë. 2 bileta, pa, e shiti. Që sot... Skena që nuk kam, nuk e kja është... Jo, nuk kam, është një temë te për delikate, po që e edin vetë. Pa tjede, pa tjede. Por që në sot ato në baba është në i mirë i shka i di, deri sa... Ato, mama më jetë, jeshtë zakonisht njërë. Ka shpinë aty ku jeton, i sidhëm si satelitun, në rënë ma interesante, sa dhe ku i shi që ditën, ma i vista, thojnë, kur s'kena pa, që një fmi, një vajst i sidhët nëndës në këte, e kam unë këtë dashnin për prindin të madhe, e kam për gjithë, evidentoj për gjithë, për vajzën, për familjen, për mikun, për shokun, me një mu, me të vukrahin, që ke nevoj, e kam këtë. Uroj që të cilën ty këshu, të cilën goca, si e kështë jemi goca? Terenca. Terenca. Ja ke vënë Terenca me një shkak, apo... Jo, Terenca. Apo me kishin Trieste, Terenca... Terenca, Terenca. Uroj që Terenca të t'ju silët juve mas... Unë e shofë Terencen, se qatë mjë dhe shkorë, thotë Shkodra. Fjala ma bukur. Po, pra po. Por Terenca është një vajzë e rritur nga gjyshat, kja është fati malë, e rritur nga gjoshe nga Berina, që ka morë edhe atë alegrin, atë mrekullin e gjoshës, pa datë pakatecen, edhe atë mrekullin e Berinës. Dhe me thonë Terenca, gërshetimi i gjyshave që i rritën të rencën është shkote për gjithë drejkët e nonet të gjyshat, edhe gjithat... Po këtë talentin me knu, ku shë ka? Unë. Unë kënaj shumë bëkër. Unë kënaj. Me babën gjoshë, me kitarë, një mrekullin në familje. Jo ma tepër. Primi, dakord, po a i lunë të kitarë të këndoj, apo lunë dhe vetë? No, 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 kitarë, unë kënoshe. E mirë, atërë, kur takojmi në Italië... Në Trieste? Po, po, do të bëjmë të po, do të bëjmë... Gjitha, që dhe? Gjej unë kitarist. Që dhe? Nuk ka problem, do më vëta sa ju të gjithë. Angela ose Angela, varë... Angela, unë jam Angela. Angela, Angela, po më dhe shkujtë Angela ne i themi nga njerë në Shqip. Engel, Angela, unë nuk e Merkel, por... Të uroj gjithë mirat e kësa. Falenderoj, jeshtë zakonisht, unë iva kaq mirë, kaq mrekullin këte. Dhe guxoj ik nga Shqipnia pa mësjet librat. Ja, jo, absolutisht. Se nduhen librat pa tjetër. Absolutamente, pa tjetër. Dhe do kemi rast me folë prapë. A, kur, me knacin më të madhe, kam një knacisot që ishe këtu me jusat. Uroj që, edhe radio televizion shqiptar, po dhe teatri mi gjeni, do më kush ka arkivën e Gjoshu Vasis. A tek du me dalë me kërkua se këshu me rekomandune. Dio, ka një vështësit madhe që unë e di, që është qështje teknologjike. Do më dhe në pjesa më e madhe, arkivës e radio televizion shqiptar, është një lloj teknologjie që është shumë e vështirë për të digitalizuar. Dhe është e pa mundur transmetohet. Duhen mirë kuptu ata që e kanë në pronësi sot arkivën, por ndoshta duhet bërë një investimi madhë që të digitalizohet, se jo vetëm Gjoshu Vasia, aty ne kemi shumë e shumë. Kemi dhe dokumentacionet tjera dhe programet tjera cilat duhet i njojmë edhe për të reflektu dhe uroj që Gjoshu Vasia të tjetë sa më shpejt i mundshëm për të riparë, sepse mendoj që nuk ka për t'i humbë kohë. Janë ca artisti, Gjoshu Vasia, apo Ramazan Njala, Ndurës, të cilët janë
ne i kemi humbë, ose kemi shumë, shumë pak prej tyne që duhem rikthyer. Mund t'i falënderoj gjithë njerëzit në Shkodër që na dojnë, na nderojnë gjithë me shkrime, me telefon, që bajnë respekt dhe dashni për babën Gjosho, për familjen tonë. Dhe thonë që s'kena pa, që cilët një fëmijë kaq me prindin, do të thonë dedikohet kjo gjallë e bukur që merresh me prindin në mënyrën më shejtnore, unë e quaj shejtnore, as gjatë tjetër. Se më pyeti dikush që ju ka në një intervistë, që ju ka lanë, tha baba ju, a i mendoj materialmente, jo i thash, vetëm dashninë e mabe, se pas kam në i kërkom, po. Unë po të bej komplimentat e mija, që ju ka lanë baba, a i kujtoj se më ka lanë dy dënëm. A mamë të këtë dhe një kitarë. I thash, përveç dashnis, as gjatë jetë. Edhe këtë shpirtin. Angela, edhe këtë shpirtin e... Falenderojm shumë. Jo, jo, falenderojm ju që ishe me susët. Që ke përcjell dhe të urejm gjithë mirë. Ja, absolutisht. Ju urej gjithë mirë. Ty, Lucianos, Terencës, Gjoni. E përshëndesa Luciano. Mi që kam Terencë në Bruxelles, më shofin. Se e më kanë marrë veshë, unë jam të ju sot. Po ju shofin, tha. A, po, mirë. I përshëndesi dhe audiencë. Në kështu dhe audiencë. Si më nesër, mirëpafshim.